Franca dëshiron të ndihmoj në zgjidhjen e problemit mes Maqedonisë dhe Greqisë në zgjidhjen e së cilës erdhi deri te ngjecia, porositi dje presidenti francez François Hollande gjatë takimit në Brdo të Slovenisë. Nuk mundemi këtë problem vetëm ta lëmë të ekzistojë, duhet patjetër të bëjmë diçka në lidhje me këtë çështje. Prandaj Franca dëshiron të shfrytëzojë ndikimin e saj që të gjendet zgjidhje për shkak se kjo çështje me të vërtetë shumë është e ndërlikuar, shumë posgjatë, deklaroi Hollande, i cili dje u takua me presidentin e Maqedonisë Gjorge Ivanov. Sipas tij, Franca e mbështet dhe do të vazhdojë të mbështesë euroritengrimet e vendeve të Ballkanit Perëndimor, por ka kushte që duhet të përmbushen. Mendoj në reformat politike, ekonomike, institucionale dhe reformat që kanë të bëjnë me mbisnudimin e së drejtës. Ekziston edhe një kusht, ndërsa ai është bashkëpunimi rajonal dhe pajtimi. Ajo është që ju përpiqeni të arrini me këtë proces, deklaroi Hollande dhe ka shtuar se vendet duhet të bëjnë gjithçka që është në fuqinë e tyre që t'i tejkalojnë vështirësitë dhe mosmarrveshjet e ndërsjellë.